Përshëndetje të nderuar shikues, po vazhdojmë kështu debatet për zgjedhjet e së dielës, ku në 19 komunat të Kosovës do të ketë balotazh, marr parasysh rezultatin e zgjedhjeve të 22 dhjetorit. Tash në studio kam të ftuar zotin Ragip Beka nga Nisma për Kosovën, pra janë kandidatët e Malishevës, zoti Beka, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Dhe zotin Mursel Gashi nga Partia Demokratike e Kosovës, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Zoti Beka, nisi me ju fillimisht nëse kishit pritur që të ketë balotazh në Malishevë, sepse para raundit të parë të votimit thonit që do të fitonit pa balotazh. Unë personalisht shfrytëzoj të përshëndes juve dhe gjithë qytetarët e komunës Malishevës kudo që janë. Do më dhoni përshëndetje të veçantë diasporës, njerëzve në Bergen për arsye se i kanë ndihmuar shumë vendit tonë dhe unë nuk e kam thënë asnjëherë, nuk kam paragjykuar se do dalim pa balotazh. E kam thënë mendimet e mia se na do të jemi fitues të komunës Malishevës, edhe ka dalë se jemi fitues me 41% të votave. Po besoj që është verdikti, vullneti shtetror Malishevës. Pra kur keni thënë që do të jeni fitues, keni menduar që nuk do të fitoni pa balotazh? Sigurisht, ja, fitues do të jemi fitues, atë e kam thënë. Kanë thënë të tjerë, po keni pritur fituarën në raundin e parë. Unë personalisht nuk e kam thënë se do të jemi fitues pa balotazh. Jam mësuar me balotazh, edhe herën e kaluar para 4 viteve komuna Malishevës ka shkuar në balotazh dhe kemi qenë fitues. Kjo është e rëndësishme se ne shumicën e përkojë qytetarët Malishevës e kemi marrë edhe është treguar me votën e tyre se ne jemi të parët dhe besoj se do të jemi fitues. Diferenca në vota, zoti Gashi, është saktësisht 2899 vota, në përqindje rreth 13%, ose pak më shumë se 13% në fakt. Ose janë pritjet tuaja që mund të bëni përmbytje me 19 nëntor? Balotazhi është një fenomen zgjedhor që starton me 0-0 në rundën e dytë, faktikisht ditën e zgjedhjeve. Dhe balotazhi është gjuha e përfundimit të fushatës elektorale të zotit Beka në mandatin 4 vjeçar me premtime, me punë që kanë ngel të pakryera edhe me shumë tjera gjuhë elektorale që nuk i ka shkuar për shtati elektoratit Malishevës, dhe qytetarët e Malishevës janë të bindur për ndryshimin dhe ky do të ndodhë me 19 nëntor. I thoni që me 19 nëntor do të ketë ndryshim? Unë besoj që do të ketë patjetër, sepse tash kemi një çështje tjetër, kemi qenë shumë kandidat në garë elektorale, kanë qenë mëse 400 e sa asamblistë të involuar në rrjetin zgjedhor, kështu që shumë emra kanë aluduar tek votuesit. Tash jemi profilizuar në 2 kandidatë dhe shpresoj që do të jemi fitues në zgjedhjet e 19 nëntorit. Do të jetë fundi i mandatit tuaj në krye të Malishevës? Unë besoj se jo. Vullneti i qytetarëve gjithherë do ta përfillë dhe besoj se ne do të jemi fitues. Për arsye se ne kemi shërbyer qytetarët tonë në mënyrë më të mirë të mundshme me gjithë ato projekte, 400 projekte më në 4 viteve që kemi kryer, do të thonë janë mjaftuar për punën tonë në gjithë qytetarët e komunës Malishevës. Me 11 shkolla të përfunduara bashkë me qendrën, me 4 shkolla që janë përfundim me sipër që do të përfundojnë në vitin e ardhshëm, me sjelljes që kemi 12 fshatra, me 9 fshatra renovim të sjelljes, me hjekjen e rrishën nga komuna e Malishevës, me gjithë këto aktivitete që kemi bërë, unë besoj se qytetarët e Malishevës din punën tonë për transparencë që kemi pasur si komunë Malishevës, jemi ndër komunat e para për transparencë, për realizimin e projektit, për realizimin e buxhetit, të gjitha këtyre gjërave që ne kemi prezantuar para elektoratit tonë, besoj se ne jemi fitues të garës së ardhshme. Zoti Gash? Kemi shumë argumente që janë kryer sa punë, por më shumë kemi argumente për keqpërdorimet që bën gjatë mandatit, duke përfshirë që nga ditët e para të qeverisjes në vitin e parë, me largimin massiv të shumë profesorëve, me dënimet që kanë mësuar kuvendi komunal dhe vetë kryetari, me gjoba që paguhen për ata njerëz, dhe deri tash ditët e fundit që do të ketë procedura prapë gjyqësore për ndërhyrje në shëndetësi, sepse do konkurset të anuluar, sapo ka vendimin e Këshillit Gjyqësor që ka kthy vendimin e kryetarit dhe besoj që ky do të vallësohet me seanca gjyqësore nga keqpërdorime të mëdha, pastaj nga largime masive ndodhen përbindje politike, sepse nuk u votu Nisma, sepse Nisma nga Partia Demokratike dhe vetë zoti Beka ka qenë një ndër bashkët kryesor të veprimtarisë politike në PD-n, ka qenë personi i dytë faktikisht, dhe ndarja e tij ka ndodhur për arsye se ishte kandidat me zotin Kilaj dhe nuk u emëru ky, pastaj u nda Nisma. Dhe për këto 4 vite qytetarët tash kanë një pasqyrë shumë të qartë qëllimin e ndarjes, edhe tash kanë shumë të qartë arsye pse duhet votojnë Partinë Demokratike dhe mua si kryetar. Sigurisht që kur në garë kemi një kandidat që ka udhëhequr 4 vjet, që aktualisht ende në detyrë, siç jeni ju zoti Bekaj, nuk mund të ikim debatit se çfarë është bërë për 4 vitet e kaluara. Ndodhen këto largime masive për bindje politike. Kemi pas disa probleme për shkak të njerëzve që janë në pa konkurse në vendet e punës, janë shpallur konkurse dhe gjithë ato janë rregulluar që vitin e parë, që 3 vite mos e kemi asnjë proces gjyqësor, edhe asnjë problem. A ndodhen largime masive për bindje politike? Largime masive. Të gjitha ata njerëz që kanë fyer punës janë në punë. Largimet masive kanë ndodhur kohën e mëhershme. Unë për ata im dal nga PDK, kam qenë njëri privilegjuar PDK, kam qenë themeluesi PDK, tani jam themeluesi Nismës.
edhe tani për tani edhe këtu jam i privilegjuar. Gjatë që është e kundërta me doktor Marcelin që nuk ka qenë faktuar vendosës edhe nuk i ka marrë votat për asamblenë komunale dhe në farë forme një praktikë në jetën time e kam mësuar se gjithë ata lërë që i ka përbuz partia ju ka kthy prapë partijës. Kemi disa raste që unë vetë, nështë edhe doktor Marceli, i vetë njëri kam qenë i pranum të kryetari i komunës, kjo ja duhet në pritë derë se kalon me Imrana, edhe tani për tani ju ka kthy për dykës, unë para ta dhe ju largu për dykës. Ka vështirë të takohet me një kryetar komune? Nuk është e vërtet. Ka qenë vështirë atëherë, di mirë. Pa vërtetat, unë nuk do të lidhem për mandatin para 4 vjeçarit. Nuk do të diskutoj fort këtë debat, sepse të gjithë i dinë rrethonat, dinë pse u ndos zoti Begaj, dinë çka bëni me nismen, me të gjithë ata i kemi vendimet e njerëzve që ndënu. Por kur ju i përmendeni ato të zotit Begaj dhe ky ka të drejtë i përmend ato tjera. Po nuk konsistojnë, secili njeri në praktikën e vet ka patyshmëri. Unë ju kam pajtuar ashta me disa çështje që kanë ndodhur Partinë Demokratike, por megjithatë qendrimi im për më punu drejt i vendosur në vendimet e mia kanë punë se jam kandidat, pavarësisht asaj që pretendon të akuzojnë një gjë të tillë sepse nuk qëndron. Faktikisht unë jam i vendosur vijën tim politike, jam i vendosur në profesionin tim 35 vjeçar, jam i vendosur në vijën për qytetarët e Malishevës dhe këtë vendosje të drejtë pa anshme qytetarët për e vlerësojnë. Unë e di se shpesh doktori ka qenë kritik ndaj veprimeve të Partisë Demokratike në Malishevë dhe duhet ta pranoj edhe kjo, por se ka pas guximin marrë mas meje, ajo diçka tjetër tani për tani janë disa faktura që po të kishin qenë furt ata se kishin e mënu fare doktor Marcelin të jetë kandidat për kryetar komune. Unë i kom thyja të barirat partijës edhe... Pse? Pse nuk e ka gjithë vetën ata tjerë që kanë bërë të katrahur tanë për dyke, për çfarë arsye unë i më larguar nga për dyke me shumë vullnet i më larguar të ndoshtë. Ma më me shkuar shpesh se më ka pjesë gjithë aty në shpërblime që ka dhënë. Rruga e Partisë Demokratike është e gjatë edhe është horizonti i ndritshëm për Kosovën, tonë flet historia e kaluara, por do ta flet e arashme. Ne kemi ndryshime. Normal, çdo parti do të ketë reformimet, unë si kandidat jo më preferuar për momentin, do të thotë të tjerë që kanë qenë konkurrenca shumë e fortë, por megjithatë janë momente sepse 17 vite kemi qenë së bashku me Begën, para 4 vitesh, ky ka qenë i pari, i dyti, zakonisht nuk kam qenë i tretë aty, po asnjëherë s'kam shpreh ambicie politike, sepse kam pas një profesion shumë të këndshëm dhe profesion që kam dalë në ballë gjithmonë qytetarët, do të shpresoj dhe tash do të jem edhe për këto 4 vite edhe në lami të tjera do të ndaj qytetarë si një bash të një njeri që i mrit dhe lindur me Malishevën. Zoti Begaj, zoti Gashi përmendi një rast në shëndetësi, për cilin tha që keni humbur gjyqin dhe duhet të paguni për të. Jo, nuk është vërtet që kemi humbur, jemi në proceduar gjyqësore, ashtu si detyrë shëndetësi ka marrë vllahun e vet dhe na kemi kundërshtuar gjithë procedurën e konkursit për shkak se ka pas kesh qudrim dhe është ofruar mito, që është edhe prokuria është hetu. Mito nga kush? Mito nga vllahu i tij, ka ofruar kandidatëve të tjerë, ashtu si detyrë drejtuari në shtëpinë e shëndetit i ka dhënë kontroll ditën e dile vllavët vetë dhe ka pranuar punë pa rregulla ligjore. Edhe ka ofruar mito ka ofruar kandidatëve të tjerë, prokuria është hetu, do bëjë se ky rast do të ndryshohet. Lidhet me ndonjë subjekt politik? Ka qenë tjetër subjekt politik, ka qenë në shtëpi detyrë. Unë e kam mënuar shtëpi detyrë, megjithatë për ato shkelje që ka bërë pasaj ka ardhur dikush tjetër në detyrën e ushtrisë detyrës drejtorit, tonë është gjithë drejtori i shtëpisë shëndetit pasaj. Qendra e kryesore mjekësisë familjare është institucion që ka ruajtur vazhdimsi punën e vet dhe mburën me punë që unë bëj aty dhe kolegët me që bën ka më se 300.000 shërbime shëndetësore që kryen mëna vitit. Për ndërhyrjet politike që kanë ndodhur mandatin e zotit Vegat, sigurisht janë të pafalshme, pa shpjegueshme. Ndërhyrjen në konkurs, pranimin në bazë familjare, as më tepër pranimit të punëtorëve tash pa konkurs. Se do ta nisim këtu debatin me komat. Ju jam bash. Vendimi që thotë zoti Begaj. Kemi me nga 2 minuta nisim me sektorin e shëndetësisë. Me që nisim me këtu. Regjia e lutem me nga 2 minuta zoti Gashi ka fjalën. Unë do të vazhdoj për shëndetësinë, por para se të filloj e kam vendimin e Këshillit Gjyqësor të Pavarur që e ka anuluar vendimin e zotit Begat, i ka dhënë të drejtën konkurrentit që është larguar nga puna dhe drejtori që të kthehet në punë, pa drejtësisht është emëruar drejtori aktual që është duke punuar. Këto janë vendime që do të ketë zbatim, do të ketë tash zoti Begaj. Komatsin, ju lutem derisa të marrim replikën edhe për këtë. Ta marrim replikën për këtë nga zoti Begaj. Është në procedurë gjyqësore dhe hetimore, gjithë ato do të rregullohen baza ligjore si e lyp ligji. Ai është larguar për çështje të tjera, nuk është larguar për se ka fituar drejtën, ka konkurruar, ka marrë drejtën dikush tjetër që akoma më mirë se ai. Po është një vendim që ai duhet të kthehet në punë. Po. Është do vendimi për më rishpall konkursi pra. Do të bëhet atë sigurisht mas Balotazhi. Kështu thot vendimi? Jo. Vendimi tekstualisht ta decidoi Po. Si e vërtetë është kështu. U shpall konkursi për drejtar. Drejtori në ndërkohë ka shpall një konkurs për pranim. E qartë, po ky vendim çfarë thotë? Ky vendim thotë që ata lexoj. Jo, vetëm na
Tash, bazohen vendimi në 02 datës 2017, datës 15/6, e pashtuar nga kursi. Kisha kërku mas në mirë të kua me të gjonë. A thot vendimi që ai zyrtar duhet të kthehet në punë? Sigurisht. Është e vërtet vendimi i shkruar. Ne zbatojmë ligjin gjaty në 3 viteve të fundit. Mirë, në qoftë se vendimi zoti Bega thotë që ai zyrtar duhet kthehet në punë, i bie që duhet shpallet konkurs apo çfarë? Duhet shpallet konkurs prapë. Pashtohet vendimi mos shpallet konkurs, do të bëhet. Si interpretohet? Mas balotazhi. Po, mirë, në qoftë se vendimi thotë që filani duhet të kthehet në punë, a thotë kjo që duhet shpallet konkurs? Ai ka qenë ushtrues detyrës, ka qenë drejtor. Ka qenë ushtrues detyrës, diçka tjetër kjo. Edhe doktor Marcelin në për profesionin e tij është për menaxhim e çështje tjera, nuk është menaxher i mirë. E ka udhëheq në shtëpi së në Kiev ka pas mbyll ambullantën në Kiev dhe ka çu njerëz ka qenë pa përgjithësi ambullanta e Kievës. Tani kur e komon dy ndrime në ambullantën e Kievës, e punon dy ndrime në ambullantën e Kievës. Edhe aty ka pas larguar nga ambullanta kur e ka pas detyrën. Aty vjen keq shumë. Specializuar për propagandë. Sinqerisht i specializuar për propagandë, po unë kam dokumentet faktike për punën që flas ato janë përgjes vet, dokumentet që ju bëni i kam gjyqjet, vendimet gjitha. Po për shëndetësi, nisem me shëndetësinë. Po, me nga 2 minuta rregjesh. Sinqerisht është një sektor shumë i rëndësishëm, aty bën një punë e madhe. Ndërhyrjet që bën politik janë drastike të dëmshme për gjithë kolegët. E din zoti Bega që në Bellanisë ka një karrikë stomatologjike në paketën e blerjes. Një karrikë stomatologjike moderne që punon mjeku stomatolog për atë qendër ku është. E din Katahurën që ka me orar me specializime. E ka tash një renovim të emergjencës në fushat, faktikisht mas 2-3 debate që kemi kritikuar çdo aspekt. Aty bëhet një kapellë hyrje të që këmë fis 2 hyrje qendrore. Domethënë ato çështje pa ide, pa vizion. E ka një buxhet që ke shpërdoret maksimalisht, nuk shfrytëzohet buxhetor, aty ka mungesë bana, ka mungesë të materialit për emergjencë. Gjysa punte nuk tashti nuk punojnë. Është vërtet që ndrimi i dytë të funksionalizuar në Kiev në kohën e tij, domethënë për diçka 4 vite një duhet të punoj. Neve kemi vizion të qartë për shëndetësinë, do të avancojmë mjekësinë familjare, modernizimin me kartela digjitale, me kartelat pacientëve. Pastaj do të rrisim buxhetin për zëra buxhetor për avancim mjekësisë familjare, gjithsesi të rritjes së performancës, zhvillimit vazhdueshëm profesional. Do të kemi mjek në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare, do të renovojmë objekte, do të rrisim higjienën. Aty punohet 2000 metra katror pastrohen me një joker. 5-6 kompania e pastruesve është plotësisht e shturë. Ata njerëz janë të varur, ata presin një kohë. Po zoti Bega, mund të shikosh në ekran aty janë sekondat e zotit. Shëndetësi duhet shumë çështje. Ke shpërdorimet, punësimin bazë familjare pa kurrë duhet tash fushat. Ka para 2 javë që kanë punësuar 2 punëtorë në QK me fin. Gjitha përregullësitë e ulin vullnetin aty në punëtorëve që janë devotshëm, njerëz që punojnë 24 orë. Njerëz që janë të përkushtuar gjithë personeli, por menaxhimi është i shputur. Këti nuk do që s'ka barna, nuk ka gjithë shka sepse nuk është i njoftur, sepse ka një segment ndërprerje menaxherial. Faleminderit, janë 2 minuta. Nuk përzina shumë në punën menaxheriale të drejtorit të qendrës mjekësisë familjare, ata i kryejnë detyrat e veta, se ka mungesë barnave, gjithashtu do ka kërkesë jallu në profil dhe ku marr vendime për të ndihmuar, po besoj se këtë Kosovën ka kanë mungesë barnave, por Malisheva si komunë është më mirë. Unë jam shumë kënaqur se të kësaj kohë dhe e thash edhe më herët që kemi poshtë rrisat komunën Malishevës. Korrigën stomatologjike në Bellin që kemi blerë në mandatin tur se kemi pasur hiç. Ta thash më herët se ti ke mbyll Kievën, unë kam bën 2 ndrime, kam me ballë Bellin se 2 ndrime që ka me funksionuar jam shumë i sigurt. Edhe plus asaj emergjenca që është ndërtuar tash, që është ndërtim me sipër, është një mirë për komunën Malishevës. S'ka nevojë më herët shtëpia shëndetit e ditë edhe doktori, të gjitha ambulantat janë renovuar në komunën Malishevës për 3-4 vite më, është e sigurt se ato duhet të renovohen prapë. Në vitin e ardhshëm unë kam bën maksimumin edhe në terren kemi bën gjitha vizitat nëpër shkolla dhe gjendja e shëndetësisë komunën Malishevës është jashtëzakonisht e mirë. Është jashtëzakonisht e mirë të falenderoj edhe punës edhe stafit dhe gjithë atyre që punojnë pa lëshëm. Nuk ka keqbërnim në drejtorinë e shëndetësisë, aty nuk ka keqbërnim në ambulant, qendra e mjekësisë familjare funksionon mjaft mirë. Vjen keq që punoni aty edhe duhet ta dini më mirë se unë për arsye se unë asnjë rast nuk ndërhi në procesin e ekspertëve dhe punën që e bajnë. S'ka ndërhime nga politika në shtëpinë e shëndetit, ka ndërhime nga ju në mandat tash në kohën e fundit, që ju keni kërcënuar jashtë, nëse nuk votoni për neve, keni më çan larguar pi punë. Kam edhe fakte, nuk duam ta thonë publikisht për arsye se ai ç'dën. Unë asnjëherë, në asnjë punëtor, as shëndetësisë, as tashmimi, as ambulantës, përfundoj kohën.
as administratës, mes një punëtor, vetëm nuk jam taku me bon presion, sekretar komune për me mbështet mundësitë që vinë tani. Jam shumë i sigurt në drejtim edhe për thamë se Malishevën krenore me këto vite që ne kemi shpëtu 18 raste të vdekjeve ka qenë para 4 vite, asgjë mas për që mbo tjetër. Në komunë Malishevës këtë rast është shumë i veçantë. Shumë i veçantë, për jam shumë krenor që ta krej kësaj periude, dhe do të mburëm gjithë jetën, do të lumë të Zotit që pas të ketë, pas i raste tilla, po si që tjetë, konë një kontribut të juri, bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, bashkë me Këshillin ndërministror, bashkë me organet qendrore, ne kemi qenë fitues. Mund të keni polemikat fillimisht pa komat. Unë mendoj që kjo çpërdorim është një karrikë stomatologjike të blet nga buxheti të rinë e paketuar. Nuk rënë. Aty në mundon sri. Nuk rënë. Kur shkon mjekë aty punon. Kush? Stomatologu nuk shkon me orar, ai duhet të rrihet ty karrikën paketë. Organizimin e stomatologut e bën drejtuar nuk e bën janë. Ndërhyrjen ndoshta se bë direkt, po ky ka një komandë deli dirigjuese që e ka e qit në aut zotin Begaj. E mbrohet ky tekniku në ora 10, në orën 11, larguan nga puna nga të tjerë. Anuluohet konkursi, merren punëtor, anulohet në konkurse XX raste. Ndërhyjet janë flagrante ato. Nuk janë vërtet ato gjëra, doktor. Nuk shndrojnë ato gjëra, mund ta shndrojnë. Ajo është praktike e kaluar, që unë kam poshtë atë praktikë dhe as nuk ka ndërhyjme të menaxhimenti i shtëpisë së shëndetit, po as të asnjë sektor nuk ka ndërhyjme nga una ime si politik. Të gjithë punëtorët e administratës komunës Malishevës, të gjithë kanë qenë pa ata që kanë qenë përpara. A mund të flasim asnjë punëtor me gjuhën e fakteve për opinionin për qytetarët e komunës së Malishevës që ta kenë të qartë. Si po ndodhin këto largime dhe si nuk po ndodhin si zoti Begaj? Zoti Gashi. Gjuha fakte. Cilat janë ato largime do me emën më thon. Prandaj thash më fakte. Shëndetësi. Po, cilat janë ato largime? Largime nuk ka shëndetësi. Ka anulim konkursi. Cilat janë largime në administratë? Cilat janë largime në arsim? Në arsim që? Ti tregojnë para ty në çfarë largime kanë ndodhur. Shiçani, në arsim. Jetë bësh për shëndetësi. Siç e kam lami 35 vjeçare, po pe pranojmë që është duke gënyrë zoti Begaj. Vjen shumë keq që plotësisht me pranoni, po zoti Begaj s'po pranon. Atëherë çka do të ketë? Jo një arbitrazh, unë s'kam të shojë vetëm të barabartë që ju të flisni me argumente për qytetarët e komunës suaj. Në arsim. Ja kështu. Janë në listë gjithsejt 13 punëtor që janë larguar nga puna, kanë marrë kompenzime. A bën me emën cilët janë? Po ja kështu. Në gjithë mbledhja. Me emën, a? Në Filloret Gashi, sekretar në shkollën. Vetëm një diçka. Kujtim Krasniqi. Për këto çfarë ju flisni, kur përmendni emrat e tjerëve, e merrni vetë. Unë s'mund të bëj avokatin as kujt. Është e vërtetë. Është dëm shpërblyj me 6625 herë. Në 2, Dardan Mazreku, recepcionist në qendrën e kompetencës, është shpërblyj me 5146 herë. Labinet Gashi, ushtrues drejtorit në shkollën e mesme në Kiev, është shpërblyj, dëm shpërblyj, ose si do të quheni, sepse është një term i instaluar me vendime politike dhe 2682 herë. Lutem me leja, e kërkuat listën vetëm shpejt, s'është problem. Lirie Gegaj, Rajmond Krasniqi, 1500 herë, Shëmsi Morina, profesor, sot është profesor në Universitetin Prizren, është larguar nga Nisma, zoti Begaj u largu. Me fakt nuk pa konkurs, ju ka vazhduar kontrata pa konkurs. Çka kanë ndodhur për të largë, çka keni bërë? Ata që kanë ndodhur, lejoni ta prezantoj që kemi një uri sa duhet të ndjekesh. Ti thotë emrat i kërkove zoti Begaj, korrektësit lutem. Pastaj e ke fjalën. Agim Samatroxha, drejtori i qendrës gjimnazit u largu, ka marrë dëm shpërblim, u kthyn punë sepse këto janë kthyn punë. Po janë kthy për largu. Vetëm emrat më shpejt zoti Gashi. Sabit Berisha, Hanum Shoha Kastrati, Mentor Morina, Fai Krasniqi, në të që mpresin janë në listë gjithsej janë pagu gjatë 56.000 euro, 60.000 euro një vendit tjetër, kështu që këtë dëm shpërblim, gjithësisht këtë dëm i buxhetit, keq përdrim, kjo është për vepër penale, sepse pyetja që bëhet nga cili zë buxhetojnë pagu këtë mjekte, këto nuk parapohen në buxhet. Nuk kanë parapohen në buxhet. Ta kam drejtuar herën e kaluar. Edhe një pyetje të vogël pastaj edhe këto janë largu për bindje politike. Për bindje politike në momentin kur nisma ka filluar pushtetin, sepse kështu ka bëu. Tash ndodhet presioni i vazhdueshëm. Edhe këto ditë kemi larg presion. Tash përgjigjen e zotit Begaj. Kanë qenë të vazhduara kontratat pa konkurs, se di doktori mirë, po do me bë politikë, këtu është. Unë nuk di 8 vite s'kam qenë në aktivitet politik aktiv. Për çfarë se di mirë, unë di më mirë. Unë kam qenë 4 vite të shkarkoj zotit Begaj, kërkove personalisht emrat përmendën. Përmendën zoti Gashi emrat. Përgjigjen e lutem. Në shkollë të gjithë ata janë në procesin e punës. Në shkollën e kompetencës kemi pasur disa probleme. Parashije ka pas sekretar pa kvalifikime. A janë larguar, a janë dëm shpërblyer siç ta. Ka pas bibliotekist pa bibliotekë fare, pa libra të shkollës.
Drejtori i arsimit u denu personalisht dhe kuvendi komunal për keqpërdrime që go bon arsim. Zotrit tash është një drejtori edhe më të avancuar në stafin. A mund të marrim përgjigjen nëse këta emra që i përmendi zoti Gashi janë larguar dhe janë dëmshpërbyer? Unë treguar herën e kaluar që Komuna Malishevës është dënuar me 131.000 euro për largim nga puna të profesorëve që kanë punuar me ka 15 vite. Vetëm për bindje të tyre politike dhe pastaj nëse pajtu me ta. Edhe kanë shpallë konkurs që gjithë profesorët e LDK-s janë larguar pi pune, qëllimisht vetëm se s'kanë qenë subjektit vetëm për këto 4 vite në muaj përgjithësi më të përgjigjet me debatu. Për ato të tjera vite ju lutem mos Jo, për këto 4 vite muaj përgjithësi jonë. Zoti Gashi po thotë që këto kanë ndodhur në këtë 4 vjeçarin tuaj. Jo, fillim thash, përçes vitin e parë kur na kanë lënë 4 muaj. Keni qenë ju në menaxhim, a kanë ndodhur kështu zoti Begaj? Vitet e fundit zoti, a kanë ndodhur kështu zoti Begaj? Ka dy disa kontrata janë rru vendet e punës. Për çfarë? Kanë rru vendet e punës për arsye se janë kontë më pa konkurs. Edhe ne Ministria e Arsimit na ka lëshuar një ozim administrativ të gjitha vendet e punës janë në pa konkurs me shpallë vendet e punës. Ne kemi shpallë vendet, disa kanë konkuruar, disa s'kan konkuruar. Pastaj është marrë politikisht, ata janë mbrojtë ata njerëz që është duhet të mbi shpallë vendet e punës. Janë transferuar vende të tjera, janë të mbrojtur pa konkurs. Kjo është realitet. E në të vendet të tjera të punës me konkurs kanë shkuar apo si? Të gjitha me konkurs kanë shkuar. Pastaj kemi legalizuar të gjitha kanë shkuar përmes konkursit. Çështja e dëmshpërblimeve? Çështja se gjyqi ka luftë kontratën. Edhe pse s'ka qenë në kontrata e lidhur në mënyrë ligjore. Kush një kontratë kush është e lidhur? Kush e nje? Ka gjyq ka vepruar aty. Sinqerisht, a ka gjyq që një kontratë pa shkruar? Jo, nuk. Kontratën këshilli pavor më shështë ta lidh kontratën, nuk e interesat se si ti e ke lidhur kontratën. Po normal, kur një kontratë lidhur jashtë. Jo, me qenë jashtë ligjore nuk e nje kërkush. Vetëm ta sqarojmë këtë çështje. Këto emrime dhe largime, shpallje konkursësh ndodhen në fillim kur ju morët mandatin apo kishin ndodhur më herët dhe i trashëguat? Ka ndodhur më herët dhe janë trashëguar tonë. Unë i kam pas ato probleme, megjithatë tani kam zgjidhur problemat të vitit të fundit që kemi pas. Asnjë proces gjyqësor. Asnjë vetëm proces gjyqësor që kemi pas. Tash do të kesh shëndetësi zoti Begaj se ki procedura të hapura. Jam i bindur se s'do kemi asnjë pse çdo gjë kemi vepruar në mënyrë ligjore, i kemi shpallë me konkurse, kemi bërë gjithë ato, i kemi marrë përcimet për mirësi. Qytetarët janë ata që do të besojnë drejt. Ju thoni që s'ka pasur as emrime as largime politike, zoti Gashi thotë që ka pasur emrime, largime politike për të cilat është dënuar edhe komuna, por ju thatë që jeni komunë mesatare në Kosovë, por me numrin më të madh të shkollave ndërtuara në mandatin tuaj. Po sigurisht se po, ato dëshmoj edhe me fotografi që kam këtu, doktor Mercedes ma pranon, nëse debat s'ma ka pranuar, po e kam 11 shkolla të ndërtuara me qendrën bashk, kata e ndërtim me sipër. Ato bëjnë 15 dyra në vime që bën 17 shkolla. 15 ka thënë 15, gjatë mandatit, ha? Janë 15 apo 11? Janë 15 apo 11? 15, 11 ndërtuara, kata ndërtim me sipër, kata e tretë janë tani, vitin e ardhshëm përfundojnë. 2 pikë këtyre kanë qenë trashëguar në mandatin kaluar, që janë përfunduar mandatin tonë, edhe dyra në vime që bën 17 shkolla. Nëse 2 kanë qenë nga mandati kaluar i bën 9. Jo, nuk i bën 9, po aty i kemë çuar në fund. Vetëm ka mandatin e zotit Begaj. Filluam me kanë sigurt tash në filluam me 4 shkolla dhe vetëm 4 janë mandatin e tij. Tjetër ka qenë punë PDK-s, po kanë këmbon nostalgji për PDK se ka qenë nën kryetari ku vjen. Po ti përgjigjesh për pjesën e PDK-s ta thash, po ju keni qenë, ju keni numëruar ato, se jashtë përgjigjesh. Po mundohesh me dalë jashtë PDK-s, por nuk mundesh me dalë jashtë PDK-s, po syse. Bile kam respekt. Është fakt sipas jush kjo që thotë zoti Begaj që janë 15 shkolla, 11 nuk ka mundësi të jenë 15 shkolla për 4 vite. Okej, ju thoni që s'ka mundësi tash të shohim faktet e zotit Begaj, po. Këto 2 shkollat e para që janë këtu, kanë qenë filluar, unë i kam përfunduar datat i kam të shënuar me kur. Edhe një herë nga kamera. 2 shkollat e para. Edhe një herë kthej nga kamera që ta shohim, po. 2 shkollat e para. Këto 2 të para që janë këtu, se di sa mund me vret kamera, po. Këto 2 të para në Shkuaz edhe në Vërmic. Po tjetra? Janë përfunduar me 16/2/2015, domethënë sa ku mos e morën mandatin. Ta shfrytëzojmë kohën më shpejt. 27/11/2015 jera për tyne. Tjetrat kanë filluar mandatin tim, kanë filluar me 24. Nuk vetëm inaugurimi ndërtim, unë nuk e kuptoj. Inaugurimi shpreha mëshiritit me ministrin e arsimit me gjitha faktorat relevant ndërtim. A mos flasim si objektet e përfunduara, janë objekte shkollore. Shkolla ka filluar, tjetra ka filluar shkolla në Gullëbës me 14/5, ka përfunduar me 16/7/2015. Po kjo është e vërtetë. 14/2015. Në mandatin dhe i fillimi varimi që e me fëmijëve, ka filluar mandatin tim, është përfunduar mandatin tim. Tjerat, më pak hapësinë se kjo është realitet, vetëm ngjehi, mas pritet. 2. Po, vetëm nga kamera dhe më e pak ashtu. Tjetër, po. Ato dy janë mandatin tim. S'është problemi. Inaugurimi nuk ndje. Edhe kjo tash. Kthej kënaj zotë Begaj. Vetëm një moment. Ka filluar me 19/5/2014, ka përfunduar me 5/9/2016. I keni këtu të çënuar me të gjitha këtu janë 4,
Bojnë 4 shkolla. Edhe këtu 4 bojnë 8 shkolla zërmi. Edhe këtu tash tjerat. Ku? Këtu tash. Kjo është në gjimnazi, aneksi gjimnazit. Kjo është shkolla e bardhit. Aneksit nuk mund të themi objekt i ri shkollor. Në kotën e tretë, ha? Edhe kemi përmetim në dritarën e dere kemi dikur. Pas fatin ministrë këto katra. Aneksi dhe objekt i ri. Ja, aneksi është tamam shkollë, 12 klasi kam simi. Edhe këtu tjerë bojnë shkolla, në bëj shkolla, edhe këtu 4, edhe kjo në bëba vetë sa përfundu hala, për fatë keq është përfundim e sipër, është në fund, finalizim. Edhe renovimi 2 shkollave, që këtu tani bojnë 17, renovimi 2 shkollave në Birush, që ka qenë kredi ka trahurt, edhe renovimi shkollës të rjohë. Lise me 15 shkolla në 19, cili është komiti juaj? 17, jo 19 për 17. Mas më shtërni dhe 2. Po të vazhdan debatë dhe pak do të shkuem në 19, sinqerisht e kom që prej debatë që ka kemi levizit. Unë kam fakte me veti, se nuk flasë pa fakte pa mbulizit. Zoti Gashi ka kone ti po. Nëse juve gjelezëni që në këmë dërtu ka shkolla, atër është në mirë për Malishevën se disi. Jo, si që... Nuk mund të jekë në reales. Mu më bënë krenar kër ndërtuat vërtet 15 shkolla, se 10 shkolla, se 1 shkolla. A janë funksionale gjitha këto? 4 halo ju, tjera gjitha funksionale. Me zënës, me personel mesimor, me infrastrukturë, të gjitha. Personeli arsimor gjysma është me gjysmë norme. Sepse ka punësim paralel, një të vërtet e madhe që është faktike. Në shkollën Kiev nuk ka banka, gjysma nxënësve rrinë në kam gjatë gjithë orëve të mësimit. Nuk është vërtet dhe doktor. Ja kemi marrë, kanë mundu disa... Gjatë debatit ka që 2 ditë... Karikat që dhe kemi furnizu me karika disa karika. Higjena në gjitha shkollat është e mjerushme. Nuk ka letër, nuk ka material shpenzus, nuk ka shkumsa, nuk ka material për printer, nuk ka për kompjuter. Sinqerisht e kam, është një gjendje shumë e rëndë. Kjo e ullë cilësinë e arsimit. E ullë. Nxënësit të tuajnë shumë larg nga shkolla, nuk e kanë tash transportin, e kanë pas një periudhë. E kanë lagja stoligjët që shkojnë të Meqinë për baltë, të rrezikuar nga qenë, të rrezikuar nga ujtë, nga moti, se është një rrugë shumë e kitë. Sigurisht, unë e di ma mirë atë se ju, e di ma mirë se ju edhe... E disi se fërë keni qenë aty në fushat. Po ju se i dini normal se s'kishi qenë. E kanë në lagje Stapanic, 80 familje asnjëherë s'kishte qenë. Unë po them tash i di sepse jemi në fushat elektorale, kemi shtesimin e njerëzve, por kemi obligimin që aty në njerëzve jemi ju ndihmu. Jo me vendime gjyqësore, jo me dëmtim buxhetit, por me përkushtim profesionale politik, me administrat, gjithçka profesionale, me ekspert në arsim, në ekspert shëndetësi. Jo me para politikana, jo me njerëz që u heqin kryetarin Vega që ky s'ka një për shkollë. Niveli i arsimit, ku mund Malishevës është përmirësim si për ditës edhe kushtet infrastrukturë janë përmirësuar. Për shkollën Kiev, pa banka? Kanë mundu disa karrika, kemi dha urdhën misuna, kemi marrë donacione nga jashtë, nga 2 komuna në Gjermani, në kanë dhënë Zvicër. Për sa kohë kanë munguar zoti Vega? Për sa kohë kanë munguar? Nuk e di, kanë munguar të 4-5 karrika e bota në Për sa kohë? 4-5 karrika nuk. Kur ka fillu mësimi, drejtori më ka lënë një ditë para një debati. Ka fillu mësimin në shtator? Një ditë para debatit ka lënë se na mundoi disa karrika, kemi dhënë urdhën të vishë, besoj ja plotësuaj kusht. Ne kemi edhe rezervë, kemi karrika për ndashim. Po i kemi të paketuar për unë për çështje të tjera, por duhet më shku karrikat të nxënësi. Si e shpjegoni kemi karrika rezervë, nuk ka nxënësi ku tulen pse? Ja, është e vërtetë. Si mund me bëjë mësimin se s'ka nxënësi komunë. Si shihni 15 shkolla ndërtuar ishin në karrika. Po pishuam 15 dash 30 milion zoti Vega. Karrikash në shkollën e Kiev. Mu ka thënë se ka pas mundjes karrika, po edhe menaxheri i shkollës nga i interesu me ku, edhe unë nuk e di sekretari komunës sa ka karrika më thosh më ju. Megjithatë na kemi marrë donacione, kemi mjaft karrika të bëjmë. Menaxheri i shkollës aktuale, çdo menaxher nuk ka as pak përgjegjësi politike sepse mbrohet me sjellje politike, jo me konkurs transparent, jo me panel intervistues si duhet, por bëhet një politikan që vrapon me një muj me flamun fushat të shka drejtar. Nuk është të vërtetë. Oh, kem argumente. Në rast, të është të muni njëri ashtu me... Se cilën shkollë. Sa është asnjë. Nuk du mi personalizu, i kom shumë shok mirë, i kom meq, nuk du sepse unë ata presë dhe mu me më votu, sepse unë do t'i emrej me profesion. Ata që kanë mirë ata, mësi ti pret me të votu ata që kanë mirë. Jo, ata e në shumë keq. Pse për thuaj pra fushë. Me emra s'kemi nevojë me personalizu. Por ju thoni që ka ndodhur dhe emrime në baza politike? Është e vërtetë, absolutisht. Unë e thash se kom përdorur ndikimin tim në asnjë shkollë, në asnjë shëndetësi, as në arsim, as në administratë. Shiqej krejt kam përdorur të kaluam gjithë administratën komunale. Edhe pse shpesh herë kanë bërë dëm, as një njeri që kam larguar punë. Asnjë vetëm. Mos e kin baza familjare, krejt zyrën administrative, protokollare, kin bazë familjare. Është vërtet. Pas zyrën jam duhet me kon baza njerëz vetëm. Ha? Është unë shoferi që në matonin as
fshatrat e tjera, kam pozicion temin, kam sekretarishën temin. Ki ndikimin institucione të tjera që këmë punësoni vajzën e nënkryetarit pa konkurs? Ja, s'është vërtet. Me konkurs të anullun? Publikisht, s'është vërtet. Me konkurs të anullun? Është me konkurs e plotësuar. Të anullun. Herën e Me parë. konkurs. E ke cekë disa herë, unë jam edhe Prapë do ta cekë, se janë të dokumente. Jam edhe krenar do të jetë i kënaqur, 2 mjekë kam ofru shtëpisë shëndetit në Malishevë. Ata janë diplomuar në mënyrë më të mirë, kanë thënë se shkëlqyshëm. Edhe SEDIK-i bashkëpunëtor të aty edhe ashtu. Janë familjar të afërt tuaj zoti Bega? Fëmijët mit. Është vajza abortuar, jeton tjetër konsi jeton me bashkë. Edhe tjetri kush është? Djali është i imi edhe ai punon aty, edhe ai është. Që të dy janë punëtor. Mjek janë punësuar me konkurs të kuar në duan. Se gjithëherë mu ka adresu A ka shmëri për këtë zoti Gaçi sipas jush? Shmëria nuk ka, se si familjar kemi drejtë. S'ka pas rrodha as një tjetër për. Se kanë të zoti Gaçi nuk e ka aty shkelje interesit faktikisht, se ka drejtë me punësuan mirë ma tregu. As nëse kom pas për pa punësuar. Ona tjetër është shkelje që i bën, le ta pranojnë. Pse po pranojnë këtë fakt? Kanë drejtë me punësuan me kutrellin, punëtor të mirë, mjek mirë, por se tash në specializim, ju trenditur në orar, gjithë masditje në orar nuk e kryen punën si duhet. Ato është keq menaxhimi tash. Drejtohet që këmë fys lejon mjek në specializim, shumë mjek që nuk punojnë që këmë fy. Faktikisht shkojnë specializim, morrin paga dhe nuk punojnë me radhë plot. Unë nuk e di, a kina rast konkret që është dikush në gjithë specializantë. Jashtë e di. Unë nuk e di, jashtë. Po nuk e di, s'keni informat. Gjithë specializantat janë në atë formë. Gjithë ata specializantë. Koordinatori për sigurinë cilësisë është mjek specializim që duhet të jetë çdo ditë ta bëjë evaluimin e rezultateve të punës, cilësinë e punës. Ai është specializim. Herë një punon që këmë. Po të kjo zyra juaj, si e tha zoti Gaçi, janë familjar tuaj edhe aty të punësuar? Jo, nuk ka familjar, jemi na Bega, jemi 140 familje, 200 familje me një lagje. Tjetër Bega është një më i lartë i imi, po është i fshatit tim, vëzhgjitja është i imi edhe këtë është normal. Po të tjera ka? Nuk ka. Kush janë të tjerë? Jo, po pyes Po kush janë? Sepse zoti Gaçi tha që ke baza familjare. Nuk ka, absolutisht, ata gjithë ata i kam gjetur çështën aty. Edhe zyrtari që është për çështje ligjore, edhe tjerë që janë të gjithë janë çështje që ka qenë përpara. Asnjë vetëm se kam larguar. As s'kam pranuar tjerë, doktor jo dini mirë. Po sido që do të flasim keni emëruar vazhdimësisht zoti Bega familjar. Jo, s'është e vërtetë. Na do të flasim çka do të bëjmë për komunën Malishevën Talmën, jo të me gjona. Unë jam dalë për ato cia për PDK, që dalë janë shumë krenar që jam dalë për PDK, s'kam mund me bardh katar. Po ti je dalë për PDK s'la, nuk bën hashim thashë sekretari i komunës. Shumë kongosh më bashkë të sekretar që më bë vetë bashkë të. Sa e keni bisedu? Po më bë hiç, jo nuk e di çka kemi biseduar. Absolut jo, se si morëm atë. Unë mbrojt PDK atëherë, po s'ka dashur ata me mbrojt. Unë politikën edhe punën time kam veç mi tavolinë. Çka ndodh ne nuk bëj përgjegjësi. Ti e din mirë se të mbyllu sa PDK, s'po e lidhë kështu atëherë. Po e nis më stan, jam shumë krenar. Në shpa sistemet më hershme, më sigurisht nuk ka shku, para nuk të nështë në sisteme masa dhënshme, a keni punu në? Jo, kur. Kam qenë i largum nga puna. Me masa dhënshme, kam qenë i largum, po vetë ti mirë, që unë kam qenë i largum, nëse se din, unë kam vendim largum nga puna për masa dhënshme. Edhe kur si ku për film. Çfarë doni të thoni me këtë zoti Gaçi? Cilën? Për ish sistemet. Po ka, zoti Bega ka një moshë relativ vështirë, ka marrë procese gjithë, ka pas në gjitha periudat ka qenë involvuar. Është sukses jam i sigurisht. Edhe në masa të dhënshme ka punu, ku largu shumica punëtorë, ka qenë një administrator i ndërmarrjes Mirusha. Ja, s'kam qenë aty, kur largu punëtorët Mirusha, nuk qenë drejtori i kooperativës. Jo në fakte, po se laboraj. Ski dhona të sakta. Edhe kam qenë i larguar për kooperativës me masa të dhënshme. Edhe kam pas një ndër kooperativat më të mira në Kosovë, në stacione ku menaxhoj. Nuk është e vërtetë. Është e vërtetë. Po nuk kam fakt si ky se një periudhë. Është e vërtetë çka kanë. Po na duhet të përpiqemi çka të bëjmë për Malishevën, apo besoj se falem pak për arsimin edhe shëndetësinë, po të flasim edhe për bujqësinë në Malishevë dhe po dua të ndalem fillimisht te vërshimit, sepse Malisheva është një prej komunave ku sa ka vërshime të mëdha për mbytet thojase në çështja e vërshimeve ku ka rënduar komunën e Malishevës, se na kemi kërkuar ndihmë nga niveli qendror. Nuk kemi mbrojtur herë me pasi përkrahje se duhet edhe ne kemi pengesa me shtratin e lumit, e kemi çuar ministri 2 herë për projektin tuaj, na kanë premtuar se kanë mos ne hap për neve, sidoqë që tani unë kam dhënë jetë për lumin. Edhe në rrafshën e bujqësisë dikon sigurisht në 800.000 euro kam parafondo për vitin e ardhshëm. Në mënyrë mandatit tim do të doj 3 milionë euro dhe presë donacione për çështje të ujiteve, gjëra të tjera, dikon 2 milionë premtoj se mënyrë mandatit 4 vjeçor unë do të bëj investime 5 milionë euro në fushën e bujqësisë, gjitha sektorët e bujqësisë. Ato do të bëjmë me projekte të afërshme qytetarë, do të mbështetë gjithë fermerët, gjithë ata që punojnë në sektorin e bujqësisë,
Po edhe bizneset e ndryshme kemi programe për bizneset e ndryshme, dim shtetmi, një edhe bizneset kemi lehtësuar, gjitha bizneset i kemi lehtësuar, kemi jek taksa gjatë 4 vite, asnjë taksë nuk ndryshtohet komunës bizneset. Zoti Gashi. Sa i përket temës së zhvillimit të bujqësisë dhe këto vërshimet që do hyjnë, këto janë dy foto që duket kanali Lumit Mirusha që do të jetë një program me lokale përcjellës, prona është shpërndësuar dhe do të jetë programin tim 2 vjeçar. Dhe kjo është një foto e trishtuese të vërshimet që ka mujt me marrë dhe jetë, por për fat të mirë nuk ka ndodhur. Dhe këtu e kem projektin konkret për zhvillimin deri te ura një mini tranziti që është krijuar, do të ketë zonë për biciklist, për komsor, do të bëhet shumë mirë, kur pastruhet lumi do të ketë rrjedhë mirë, do të bëjmë pastrimin e lumit edhe pjesë tjetër në këtë rrjedhë së tij, në mënyrë që me parandalu vërshimet. Këtë projekt shihet këtu është skicuar saktë sa do të është një projekt 2 vjeçar faktikisht. Sa kushton? Unë kam do 500 mijë për shtatin e lumit, tani për tani në kjo do të jetë 350 mijë në 2 faza, është detailuar e skicuar me krejt me shteç 350 mijë. 350 mijë shumë. Cila është arsyeshmëria ekonomike e këtij projekti? Arsyeshmëria se po se onash do të ketë lokale zejtare, që do të punësohen me mini kooperativa të vogla, artizanate, biznese të vogla, sepse mundësia absorbimit, rezervimit dhe në punë e dim si komuna nuk ka mundësi, as më tepër Malisheva. Investitorët do t'i përkrahin dhe donatorët e huaj, dhe këto është një shkelje që zoti Bega e tashmë ne kam elaboruar me ekipin tim, që ka bënë një zonë industriale, një donator për fabrikë të riciklimit mbeturinave. Ishte aty vetëm gërmaat e themelëve që i kanë vendosur, arsyet e largimit nga ti, unë nuk i kam asnjëherë, janë shumë banale për një kryetar komune mas me pranuar një projekt të tillë ku punësimi fillestar do të ishte 50-70 punëtorë. Ta kam thonë herën e kaluar, po nuk e kemi debatuar asnjëherë, nuk e kemi debatuar asnjëherë. Nuk e di sa ke marrë vesh shpërndësimin. Unë shumë marrë vesh, nuk e di mirë. Shpërndësimet e Malishevës kanë shkatruar punën e Malishevës. Edhe kom kërkuar tim nga prokuroria, kuvendi ka kërkuar tim për debatojmë, te zona që është themeli. Lutem, ku do debatojmë, ishte themelet asaj fabrikë riciklimit, ishte donatori huaj me lidhje shqiptare faktikisht origjinë, dhe çaj fabriku të ndërtuar te pishat të në parkut biznesit të komunën e Drenasit. Domethënë, një investim shumë kapital, pas një përgjegjësi, pas një gjë nga komuna vetëm. Jo, ai ka ik projektit, se ne ka pasur na kemi kontratën me te. Absolutisht. I ka dashur me trajtu mbetjes spitalore në komunën e Malishevës. Mbetjes spitalore në komunën e Malishevës nuk ka, ne jemi çikën me fyk, kemi një kontener me shkota të gjallë. Do trajtu aty është në komuna. Unë nuk dua të rrezikosh detajin tem për ata, edhe kam dalë dim shërbëtorët me për arsye se ata kanë shkel kontratën që na kemi pas. Unë nuk lej mushkil asnjë në kontratën. Nuk është vërtet. Çështja e vërshimeve që kanë duhet, çka është kjo? Ndërtimi i hotelit që për dy kësaj ka bërë tash pa e punuar pas mandatin që 4 vite sigurisht se e ka zonë dhe lumin. Ju lutem mos kanë debatoj për çështje pa 4 vite. Nuk lejohet asnjë mënyrë nuk lejohet të ndërtupi milion. Edhe për gjitha këto çi javën më dal piksojnë edhe jam krenar që se janë pjesë për dy kësaj. Po them shumë sinqerisht. Edhe nuk do të kesh përdorime kur në komunën e Malishevës. Unë përkundazi jam krenar që jam për dy kën, me ndjesë për dy kën dhe se di sa. Unë për dy kën? S'ma merr me si e shumë, kur kohën aty ti e di çfarë. Sa më rëndësishme është për qytetarët flasim. Unë jam për qytetar, unë jam për qytetar, tash me të gjitha. Po flasim për çështjen e lumit. 350.000 euro me 500.000 euro. Mund bëhet me 350.000, mund bëhet edhe me 500.000. Edhe me 500.000 më. Prej Malishevës deri në bojë shtati lumit për rrugë kushton dikon 1 milion euro sera. Ne kemi dërguar projektin Ministrinë e Ambientit. Kanë thënë kryeministri, atë është kryeministri e dy mbështesim edhe ministria më gjatë s'ka dorë goxha. Nuk ka dorë goxha pyetjen për arsye se Malisheva pak ka qenë lanë onash, por na nuk kemi lënë, ne kemi bërë 400 projekte më 4 vite, në gjitha 44 fshatet e komunës Malishevës nuk ka fshat që të shtrajtu. Me ne 2, 3, 4 projekte. Jam shumë i sigurt këtë. Kjo mund të bëhet sepse llogarit nga inxhinieri, ndërsa zoti Bega në stafin e tij ka njerëz që nuk janë profesionistë, kështu që matematika ti ka. Jo, ata stafin tam janë gjithë njerëz të pedikës. Asnjë s'është në largum. Inxhinierët të gjithë janë nga periudha kaluar. Po flas për drejtora, zotri Bega se inxhinieri. Jo, drejtori nuk bën projekte tani. Drejtori staf politik. Drejtori staf politik, po drejtori ti uzon çka me bë gjithë stafin që e ki të korruptuar maksimalisht, jo profesionistë. I gjithë inxhinierët që në periudha kaluar. Infrastrukturën e rrugëve, infrastrukturën e shkollave. Ndalim te zoti Gashi. Stafin e drejtorit e korruptuar thatë? Që kur bëhen matematika të tilla, bëhen nga inxhinierët me skicë saktë elaborate. Po inxhinierët i bëjnë. Ndërsa drejtorat që i ka jo profesionist, profesor historie, ka drejtor të urbanizmit. Si mund ta përcjell një projekt? I keni po trashësia rrugëve. Politik, ndërsa inxhinierët janë ata staf drejtorë. Vesh një sekond, trashësia rrugëve, trashësia rrugëve milimetrike,
rregullohet një rrugë mas 2 javë riparimet, aty është humbje buxhetit, shpenzimet pa nevojshme. Gjitha këto janë çështje, një rrugë e ngushtë, as vinë e barë nuk din ku me sinjalizu. Fushat elektronik, mbrëm ka shtruar asfalt. Po sigurisht se po. Për çfarë arsye? Unë kom nisë projektet, a din? Jo, zotëri, atë investim. 4 muaj, 5 muaj janë nisë procedurat e projektit. Pse u ru për fushat elektronik? Jo, nuk e kam dalë për fushat, pyetje operatorët e dinë, çu s'ka shumë. Jo, ajo shtru si do të fitosh pa Balotazh, më thonë që unë tash prapë do të fitoj me Unë do të fitoj prapë sigurisht. Ato japin qytetarët për me çito që keni bërë, nuk do të fitojnë asnjëherë. Që komunës Malishevës gjaty në 4 vite nuk jam kumsill. Flasim për infrastrukturën me qenë si zoti Gashi, po vazhdo. Jo, po të gjitha aksia që i kam trashëguar nga kalim. Infrastrukturës. Është bërë një infrastrukturë rrugore, ne do ta vazhdojmë në gjitha lagjet. Kemi një lagje në fshatit Begaj që nuk ka qenë fare, por lagje madhe e bineshve që as ka qenë atë lagje sepse nuk ka vot. Po shumë katë që shtrohet familjarëve, të varëve politik, mos që shtrohet gjithë qytetarëve. Investimi duhet bëhet drejtësisht për gjithë qytetarët. Kemi lagje në Stapanic. Nuk ka rrugë politike, s'ka politike, s'ka. Gullubas keni shku rrugë para 3 ditë, keni shku kur ne debatum që ata njerëz nuk kanë rrugë. Keni shku për 2 ditë në fushat. Ku? Gullubas. Ka qenë projekt ma herët. O kanë qenë planifikuar për keni rrugë për fushat zoti Bega me ble vota, po s'do ta keni atë votë. Vota u përcaktu me 22-tin. Nga shumica e elektoratit. Vota u përcaktu. Unë jam shumë miliard qytetarë se kat. Po, jeni ndërnisë unë kam 120 km rrugë brenda mandatit tim. Edhe jeni ndërnisë kam 130 km kanalizim brenda mandatit tim. Edhe jeni ndërnisë kam 35 km trotuare në mandatin tim. Shumica kanalizime janë jo funksionale, shumica kanalizime jo me defekt. Shumica kanalizime nuk funksionojnë, e keni dedhjet në Lendina, në Fusha, e keni fshatin Stapanic, kretë regioni i Klinës ato dedhjet, plus një pjesë e tyre. Keni qenë atë Lendin ku luajnë fëmijët në Mbeturina? Rrezik për një epidemi. Jo, në rregulluar, nuk e paske pa. Zakonisht kanalizimet kanë defekte, gjithmonë kanë defekte në Prishtinë. Po nuk janë rregulluar se kjo gjua fakte, gjua që e përcjell unë si kandidat kryetari i shtetësuar për gjendjen e njerëzve në Lagjën e Bineshit ishim bërë përmendën, na kemi pasur marrëveshje me Ministrinë e kaluar të infrastrukturës, se kemi pas, ajo ka pas për detyrë me shtruar lagjën e Bineshve, lagjën e Hëtëve edhe lagjën e Gullubus. Edhe pse nuk pas të ndjenën në shpallë. Të ndriçimi. Kompani që ata po e kryjnë punën se kanë. Të ndriçimi i qytetit. Kievën mandatin tim, kin Malishevën mandatin tim, kin Bellanis mandatin tim. Ndriçimi i qytetit ishi parapar nga Unioni Evropian për qendrën e Malishevës dhe një retorikë e tij, një demagogji politike ka hek sa Lusteri ka qenë Bellanis, pak më pak në Kiev. Pak më pak në Kiev. Shumë pa informumin. Ja, absolutisht. Kiev ka dëshim publik në mandatin tim. Ju do të kontestoni çdo gjë vërtet, por elektorati nuk do ta konteston vërtet. Malishevë ka dëshim publik në mandatin tim shumicën e lagjeve të Malishevës. Absolutisht, vetëm qendra. Ja, shumë qendra. Lagja e Mirditës, lagja e Cila? Lagja e Mallës Gurës. Keni qenë lagjën e Vesela? Lagja e Vesela, është lagja e Vesela. Sa keni qenë lagjën e Vesela? Lagja e Vesela është ke pas dëshim publik. Shka notën se she. Keni qenë para 4 viteve atje ajo. Lagja e Vesela. S'ka pas dëshim publik. Tani ka dëshim publik. Absolutisht. Do të jeni flasur edhe për këtë punë që janë këtu në komunën e Malishevës. Unë gjithçka tash jam i kënaqur, po nuk jam i kënaqur me keqpërdorimet që në bërë, dhe nuk do të lejon që ti bëj mandatin tim. Jam krenar në këtë mandat që kam kalu pas një keqpërdorim më shumë. Jemi gati në fund. Zoti Gashi, cili është problemi më i madh në Malishevë sipas jush? Malisheva si komunë e vogël ka mjaft probleme, jo në zgjidhje si për problemet, do të zgjidhen shumë mirë tash në qeverisën time. Problemi që kërkon veprim imediat të menjëhershëm. Ujësjellsi, që të gjitha fshatat kanë ujësjellës që ndryshëm, jo me momentin që shumë e vështësi, me epizoda ndalesa, me burime alternative, po do të jetë nga sistemi radoniq. Unë makroprojekt i garantuar nga qeveria në mandatin gjithsesi në 2 vjeçarin e këtij mandati. Do të kemi një tranzit, jo një tranzit që është shqetësim për lagjen e urbanizuar që është në Malishevë, me zhurmat shumë të mëdha, me qarkullim mjetëve jashtë limitet sipas ligjit të transportit. Ne do të bëjmë një tranzit që kushton, por ato qeveria do të ketë. Do të rregullojmë infrastrukturën fill në qendër, të gjasën qendra Malishevës qytet, mos të ikim qendrës, shkojnë periferi. Atu do të ketë ndoshta një shkollë në lagjen e Mekajve, do të kenë trotuare për bizneset, sepse është ndaluar rruga për qarkullimit me një vendim të kuvendit që arsyeshmëria nuk e kuptoi kushte pozitive. Në bazë biseda me afaristët për rreth rrugëve, jemi në kërkim të një modaliteti me bën prap parkingin ose me kohë caktuar ose me forma të veçanta duke punësuar. Është problemi doktor se
Shqyrëzotit tash s'keni më me hangër prunën Malishevës, s'ka beta si plom tëk për me kesh përdur. Unë jam shumë i uritur, sepse jam i uritur me dije, me nderë. Zoti Begaj, dhe akuzat që mbi bani nuk ka nevojë asisoj, sepse ju nga debati kaluar ju ku ngel bërç. Ju do t'ikni me 19, asni vendim samon nga Ragi Begaj për keq. Bashkë me bishtin dhe kokën do t'iksh nga karrika e kryetarit. Asni vendim s'është marrë mandatin tim që e rënën Malishevën, asni vendim. Edhe të kalume s'ko marrë asni vendim që veti ke marrë, veti ke rënu. Tranzitin e vogël jam shumë i kënaqur që më shumë herë mund çaktuar dy aty, për shkak se aliru rrethi Malishevës. Ai tranzit është mini tranzit dhe tash është para po tranziti mban komunën Malishevës që është pengu. Disa herë kemi pas kontakte me ministrin, la bëjmë tash dhe kanë filluar me bën projektin. Sigurisht po pret dikush me ardhmë interesat e tyre individuale me orë, nuk e kam pas përkrajin për tranzitin e madh me besoj se në termin të dytë. Edhe ai do të lejohet Malisheva, tranziti nuk bën nga komuna, për arsye se skemi në fund të mjete, po tranziti do të bëhet nga qeveria. Këto gjëra janë që të duhet komunën Malishevë besoj të ardhmen, jam shumë i sigurt. Edhe çdo projekt që kemi bën interes qytetarëve tanë, edhe të mirë qytetarët tyre ndam as Malishevës e as një qytetarit. Jemi në farën fund, pyetjen e fundit, vazhdojmë juve, zoti Gashi, pse duhet qytetarët e komunës së Malishevës ju votojnë ju që zoti Begaj të mos jetë në pushtet? Aktivizimi dhe jeta ime 35 vjeçare në profesion, me punë të ndershme dhe të drejtë, angazhimi politik 17 vjeçar pas një aferë politike, ka bërë që t'jem kandidat për kryetar. Qytetarët e kanë vlerësuar shumë drejt këtë moment dhe në ditën e votime mendojnë për mua 6200 votues është një nder dhe respekt. Në balotazh do të kem numrin e mjaftueshëm të vota dhe do të jem kryetari i tyre. Komuna do të jetë shtëpia e tyre. Komuna do të jetë miku më i mirë i tyre me mua si kryetar. A do të bësh koalicion me ndonjë subjekt para së Jemi në bashkëbisedim me partitë të ndryshme. Me Lidhjen Demokratike jemi në fazat përfundimtare. Kandidatët e pavarur kemi kryer bisedat preliminare dhe gjithë qytetarët janë mbështetës të Partisë Demokratike dhe mua tani si kryetar. Zoti Begaj, pse duhet të jeni edhe 4 vite të ardhshme në komunës së Malishevës? Unë besoj se mbështetjen që më kanë dhënë qytetarët e komunës së Malishevës për 1000 vota, që kemi dikon 3000 vota diferencë. Besoj se tregon mjaft që unë duhet të jem kryetari i komunës së Malishevës, edhe nuk kemi marrëveshje ende. Këtu edhe për presionin e vetë çmoj, ndërsa për gjëra të tjera aftësimin e gjuhës se nuk do t'i adresoja për arsye se marrëveshje me kënd. Marrëveshje nuk kemi, ne mas kënd kemi marrëveshje, kemi marrëveshje me qytetarin. A do të bëni? Nuk e kemi në vend herë për herë me bën marrëveshje për arsye se ne jemi para së dielës. Edhe kur e kemi filluar nismë iniciativën e jemi mbështet drejt për drejt qytetarit, jo subjekte politike, tani për tani jemi mbështet drejt për drejt qytetarit. Si janë numrat në asamble? Në asamble si janë? Në asamble jemi prap partia fituese, kemi 11 anëtarë. Jo, 10 keni zot. 11 kemi zot. 11. Verzioni zyrtari verzioni zyrtari janë 11. Dua t'ju pyesem këtë, nëse në qoftë se vinë në situata ku shumë komuna të Kosovës nuk e kanë shumicën në asamble, atëherë kryetarët po vijnë në vështirësi për të çuar projekte përpara. E kam pas këtë praktikë herën e kaluar, kam ngurë se qeverisë nëse mua më jep shtetari besimin me qeverisë do të jam unë ai që qeverisë Malishevën, ndërsa ku vendi është subjekt tjetër, është diçka tjetër legjislative, ata kryejnë punën e vet pa pengesë nga unë. Këta kanë patur një koalicion pas zgjedhjeve vitin e përmendën fushatën kur kanë fituar. Por pasi ka realizuar qëllimet e veta kanë vitin e fundit kanë pas koalicion dikon 5-6 muaj. Jo, po ka qenë një koalicion intermediar sipas interesave të kryetarit. Ka kaluar vendime të rastishme dhe i ka larguar nga koalicioni. Sa është vërtet, unë besoj se në punën që kemi bërë. Nuk i çashtu ka qenë puna, çështë. Doktor Bersili e di, nëse mund vish një të keq që më adresuan le të më adreson, që ka thonë qytetari komunës Malishevës për mua, edhe është ndirë që janë para tjerë këtu, di se keni njëri shumë merituar para vetit, në gjitha periudhat e jetës time ku bosh shumë për vendin tim. Unë po flas edhe besoj se ti pajtohesh ato me mua, po qytetari si do të thotë ka vlerësuar aktivitetin tim gjitha kohëve, gjitha periudhave, edhe në gjitha subjekteve politike, edhe subjektin tonë komunal. Ne jemi si njerëz. Po flasim në elaborim si njerëz. Jemi parasysh partitë politike. Partitë politike dhe këto keqpërdrime që unë i kam të dokumentuar flasin për Partinë Demokratike të sekretari i kuvendit. Këto janë ashtu e vërteta, nuk po himni çështje qendrore të njeriu të aspektit moral personalitetit. Zoti Gashi, faleminderit që ishën në këtë debat. Ju lutem. Faleminderit shumë zoti Begaj, faleminderit edhe juve që ishën në këtë debat. Faleminderit edhe juve. Shikues nderuar, ky ishte debati për Malishevën, do të takohemi në debat me kandidat për kryetar komunës të tjera. Mirupafshim.